Shikues të ndëruar të radio televizionit të Uta Jaku, rikthyem në studion e emisionit të mëngjesit për të vazhduar tani me emision. Në këto momente do të lidhemi me Gjermani, me Münchenin, në fakt atje jeton, atje vepron bashkëqytetarja jon, këngëtarja ndëruar Hana Cakuli, do të flasim me të mbi situatën aktuale në Gjermani dhe se si kalohet koha në vetë izolim. Përshëndetje Hana. Përshëndetje, përshëndetje gjithë ulqinit. Si je? Mirë, jemi, le të themi kështu, jemi të sigurt në shtëpi, mundohemi të fokusohem në anën pozitive, mos themi jemi mërzit apo diçka. Thjesht jemi në pritje se kur do të përfundojë gjithë kjo situatë dhe shpresojmë që lajmet që do të dëgjojmë si për Gjermani, si për shtetet tjera, si për Malin e Zi që brengosem edhe për atje normalisht për familjen çdo ditë, që do të ulen numrat, që do të qetësohet situata, që do të fillojnë të zvoglohen edhe njerëz të infektuar. Mirë jemi, për momentin nuk kemi kontakt me askë, as me shoqëri, as me kuishi, jemi me home office. Është me të vërtet një situatë e jashtëzakonshme këtu. Na trego si kalohet koha në vet izolim? Bëhemi shumë kreativ. Kemi testuar veten në mjaft pikë, si në punë të shtëpisë, si në gatimin e bukës, muffins, gatime të ndryshme. Asnjëherë në jetë më shumë recepte nuk kam bërë. Pastaj me fëmijët luajmë lojrat nga më të ndryshmet, si me Lego, me Barbie normalisht, pastaj Memory, kemi puzzle, dhe thënë, loj pas loje, edhe mundohemi që mos tjetë edhe dita monotone, mundohemi që të kemi pak sa regull, po në të njëjtën kohë edhe mos ta kemi mërzitshëm, dhe më dhe në çdo ditë ndo një loj tjetër, çdo ditë ndo një aktivitet tjetër, mundohem njëkosisht edhe të bëj sport nga shtëpia, dhe në gjitha gjërat që na heke pak mendjen edhe nga lajmet, sepse edhe ato pa e ndjekur kur nuk mundet, po mundohem që mos të ndjek 24 orë vetëm lajme, sepse nga njëherë me të vërtet kjo gjendje kështu e jashtëzakonshme mund të bëj të ndihesh keq për gjithë botën, për gjithë situatën në botë. Janë vajzat më kërkuese gjatë kësaj periudhe, janë pak më të lastuara? Janë thjesht më se di si ta përshkruaj, ndoshta më të disponuara, sepse edhe në mëngjes, kur zgjohemi nga gjumi, pyesin a kemi me ne në shtëpi sot, edhe i tham po, ato gëzohen, thënë, je, kështu që kjo është një anë pozitive, mund them, ato gëzohen që janë këtu gjithë ditës me ne, edhe kjo është edhe ajo anë pozitive për gjithë besoj në botë që janë mbyllur në shtëpia, që mund të kalojnë kohë më shumë me familjen e vetë. Gjitha shtetet kanë marrë masat parandaluese, do të thotë masat parandaluese për sëmundjen e koronavirusit, puna kryhet nga shtëpia. Është kjo lodhëse? Absolutisht, edhe pse me të drejtën nuk është se kemi punë ashtu se si kemi pasur më herët, sepse çdo gjë ka stopuar në gjitha industritë. Kemi punë, por shumë më pak se zakonisht, veç në momentet kur ke ndonjë telefonat apo ndonjë konferencë, të vjen ndonjëra vajzë aty shpejt edhe të pyet diçka, kërkon diçka prej teje, edhe është pak edhe situatë që çesharake, ndërsa je me kolegët duke biseduar për biznes apo diçka. Por i ka të streset e veta, por mendoj se është edhe balancuar gjithçka duke qenë se nuk është se ka aq punë sa ka patur deri më tani. Situata aktuale në Gjermani është stabile, do të thotë nuk është e keqe dhe janë marrë gjithë ato masat parandaluese, por a ke frikë për vete, a ke frikë për vajzat, për familjen tënde? Për veten personalisht dhe familjen nuk është se kam frikë, mund të them fare pak, normalisht mund të them se s'kam hiç frikë, sepse nuk i dihet kur, po duke qenë se jemi të izoluar dhe kemi siguruar ushqimin për një kohë mjaft të gjatë, nuk po dalim as të blejmë shpesh, që të shmangim sa më shumë kontaktin me jashtë edhe me njerëz të tjerë në dyqane apo kudo, por thjesht brengosem
për gjithë situatën edhe për gjithë të tjerët, për familjen, për njerëzit më të moshuar, edhe thjesht mundohemi të rrim këtu jo vetëm për neve, por edhe gjithë të tjerët, sepse nuk dojmë që të vijë një moment siç ka ardhur fatkeqësisht në Itali dhe në Spanjë, që del situata jashtë kontrollit. Mendoj dhe kjo është edhe arsyeja pse gjermanët e kanë ende në kontroll situatën, sepse pambarësisht qeverisë edhe situatave të jashtëzakonshme që i marrin apo nuk i marrin, mendoj se populli vet është mjaft e kujdesshëm sa i përket kontaktit me njerëzit e tjerë, janë me të vërtetë kujdesshëm në këtë aspekt, nuk dalin nëse s'kanë nevojë, janë siguruar për një kohë më të gjatë, rrinë në shtëpia, nuk shkojnë tek gjyshit edhe gjyshet, dikush fatkeqësisht jeton me ta, po normalisht ata që jetojnë atëherë duhen të mbrohen ekstra më shumë me doreza, me maska. Po për momentin në Gjermani është vdekshmëria 0.7%, që është mjaft e vogël krahasuar me gjithë botën. Kjo është pak sa qetësuese, por në bazë të disa ekspertëve dhe virologëve nuk do të thotë që do të mbezë gjithmonë kështu, sepse numri edhe këtu sa shkon e rritet, edhe nuk i dihet. Domethënë, siç e thash edhe më herët, jemi thjesht në pritje edhe duke shpresuar që kjo situatë do të stopohet sa më shpejt. Hana, çfarë do jetë gjëja parë ndoshta që do të bësh kur delsh nga vetë izolimi? Nuk e kam menduar tamam, e di thjesht se do të shkoj në punë, e di që do dal të pi një kafe për çe, nuk është se do të jem edhe shfrenuar, duke qenë se do të kemi të gjithë ne këtu, si ju atje, gjithë bota do të kemi një farë normaliteti të ndryshtuar. Nuk është se do dalim edhe do të përqafemi me njëherë me gjitha shoqet dhe familjen ashtu si më parë. Dhe më thënë, si që kisha lezuar dhe nga virologët Gjerman, ata parashohin minimum një vit që njerëzit duen të kenë kujdes në publik, si në mjetet e transportit, duke se unë lëviz me tramvaj, me uban, si aty, si në zyre, si kudo, dhe më thënë, normaliteti nuk është ashtu si ka qenë më herë, tashmë, nuk e di, do dalë të pi kafe, po më shumë kujdes. Hana, ke ndoshta një mesazh për gjithë shikuesit e televizionit të UTA të cilët janë duke na ndjekur në këto momente? Së pari dua t'i përshëndes të gjithë, më kam marrë malli për qytetin Timulqinin edhe shpresoj që bëheni me të vërtetë serioz në këtë situatë. Nuk kam nevojë unë t'ju mësoj, por thjesht t'ju rikujtoj që të rrini në shtëpi sa më shumë, mos të keni kontakt as me familjar, as me kojshi direkt, edhe nëse shifeni ju lutem rrini në distancë, nuk i dihet, ndoshta ndiheni shumë mirë dhe nuk keni virusin e nuk e dini dhe janë gjitni tjerëve ose anasjeltas, kështu që thjesht rrini në shtëpi, siguroni për pak më gjatë ushqim, rrini brenda, kontaktoni përmes telefonave, shqyrë internetin e kemi, do shta bëhet e mërzitshme, por gjeni gjithmonë vetës diçka më argëtuese për të bërë, tashmë kemi filma, kemi libra, kemi aktivitete sportive të ndryshme që mund të bëni, YouTube ka pa fund video që mund të mësoj si për sport, si për recetat të ndryshme të reja që tani keni kohën të provoni. Shpesoj kështë që të kaloni sa më lehtë këtë periudhë dhe të kujdeseni për njëri tjetrin dhe për veten dhe të kthehemi sa më shpejt një normaliteti. Hana, ne ju përqafom shumë, shumë, shumë nga largësia, ju puthim fort, ju dëshirojmë gjithë të mira ty, vajzë o komplet familjes tuaj. Shikues të ndëruar të televizionit të UTA me neve në lidhje direkte, nga Gjermania ishte këngëtarja mirë njohur Hana Cakuli, folëm me tem bi situatën e vetë karantinimit edhe se si është gjendja aktuale në Gjermani, si e kalon ajo kohën, e falenderojmë që ishte me neve këtë mëngjes. Do bëjmë një shkëputit të shkurtër dhe do të rikthehemi pas pak në studio.